Doktor, sot është 31 dhjetor, zakonisht në vitet e kaluara ka pasur raste të ndryshme, qytetarët nuk tregojnë të kujdesshëm, por përpara se të japësh disa këshilla, unë dua të di domethënë masat që keni marrë sot si urgjencë. Atëherë, në kuadrin e festave të fund vitit, të vitit të ri, gjithë personeli mjekësor është në gatishmëri të plotë. Këtu flasim për infermierët, sanitarët, shoferët e ambulancave, dhe gjithë personeli dhe stafi mjekësor i spitalit. Gjithashtu dhe flota e ambulancave, shërbimi i urgjencës kombëtare 127, është në gatishmëri të plotë për çdo urgjencë mjekësore që paraqitet nga qendra kombëtare e urgjencës. Cilat janë disa nga, mund të themi, këshillat që mund t'i japësh për të gjithë qytetarët ditën e sotme? Atëherë, këshilla kryesore dhe më thelbësorja është që njerëzit të gëzojnë, të kenë një vit të ri sa më të mbar dhe të gëzueshëm në familjet e tyre, po duhet që të kemi kujdes nga fishekëzarët dhe nga përdorimi tejmase i pijeve alkolike. Duam të gëzojmë që të gjithë, për shkak të situatës që normalisht ka qenë mos e ngarkuar për këtë vit kalendarik që po mbyllim, dhe që të jemi të kujdesshëm si gjithmonë, si çdo vit. Të gëzojmë, më kupton, në familjet, me fëmijët tanë, me prindrit tanë, me të afërmit tanë, po duhet pasur dhe kujdes. Ajo që apelojmë ne si gjithmonë, duke qenë që është vit i ri, njerëzit të kenë, sidomos moshat e reja, të kenë kujdes në përdorimin e lëndëve alkolike. Tani unë dua që si shef i urgjencës edhe një urim për festën e vitit të ri për të gjithë kolegët e tu, por në vitin e kohë edhe për qytetarët e Vlorës. Në radhë të parë gjithë personelit mjekësor, si neve që jemi në shërbim, si ata që janë në gatishmëri, si ata që do presin natën e vitit të ri dhe ditët e para të vitit të ri, unë ju uroj nga zemra shëndet, mbarësi, të kenë vetëm të mira në shtëpitë dhe në familjet e tyre. Paqen gjithmonë gëzime dhe të kenë një vit sa më të gëzuar. Apeli për qytetarët është si gjithmonë, kujdes në përdorimin e lëndëve piroteknike, në këtë rast futen fishekëzarët, të kenë kujdes dhe nga përdorimi i lëndëve narkotike. Dhe nëse ata marrin makinat, mos ecin me shpejtësi që mos bëhen burim aksidentesh. Qoftë për veten e tyre, po qoftë dhe për njerëzit e tjerë. Faleminderit.